Përshëndetje shikues të ndërruar, mirë se takohemi së bashku në emisionin ton të përjavshëm Hapësirë Lirë. Jemi në prag të përfundimit të vitit shkollor, por kush më parë se maturantët e përfundojnë këtë vit shkollor. Dhe unë pikërisht kam ftuar tre maturante për të na folur mbi eksperiencën e tyre 4 vjeçare pranë gjimnazit 25 maj në Tuzë. Dhe me mua sonte janë Nikolina Bojaj, mirëmbrëma, mirëserdha. Mirëmbrëma, përshëndetje, mirë se gjetëm. Kristina Gojçaj, mirëmbrëma, mirëserdha. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. Dhe Ajeta Nikaj, mirëmbrëma, mirëserdha. Mirëmbrëma, mirëse u gjeta. Siç edhe thaç, jeni afër përfundimit, afër fundit të 4 viteve të mrekullueshme për juve. Besoj se shumë emocion kur përmendët fjala fundi, sepse e dim që të gjithë që është një moment i vështirë kur duhesh që të ndahesh nga shoqëria mbas 4 viteve ose edhe më shumë nga ata të cilët juve edhe keni pasur mundësi që të mësoni që nga klasa e parë. Vajza, a mbani mend momentin kur keni shkelur për herë të parë oborrin e shkollës 25 maj në Tuzë dhe jeni drejtuar këtij institucioni për të hyrë brenda dhe për të filluar avanturën e juaj 4 vjeçare? Nikolin? Po, normal që e mbaj mend atë ditë. Njërë do një shte edhe gëzushme, sepse në duke vetja që tani jemi ka fjedora jo mosha, ta manet pjekuris, jemi me të rriturit, por nga në tjetër ishim me të vezit në shkollë, sa dhe pak në trypnoshive, nuk në duke vetja si tjerët, por tani kur plasim me njëra tjetër në kur e kuptojmë se erdi fundi, a jemi neve ata cilët atë parën ditë jemi trypruar e kështu kurse tani erdi fundi ka që shpejt, por besoj që asë njerën nga një nuk është pënduar, sepse kemi kaluar shumë kohë së bashku momentet bukura. Kristina? Po, sigurisht që e mbaj mend, sepse kjo ditë është e veçantë dhe mendoj se për njëve ka qenë pak se emocionuas, e me qenë se çdo fillim është pak sa emocionuas, dhe këtë ditë do të veçoja, me qenë se kalimi prej shkollës fillore në gjimnaz ka qenë një ndryshim për njëve, sepse duke u rritur kemi kaluar 9 vite në ambientet e shkollës fillore dhe ardhja në gjimnaz për neve ka qenë një fillim i ri, mirë po me gjithatë me kalimin e kohës jem ambientua dhe tani po vjen koha e përfundimit dhe presim ato ditë e parat në vazhdim. A jetha? Po si shtane dhe këto, ishte ditë e paharrueshme për ne, sepse fillonim një kapitull 3 të jetës në një ambient mjaft të ri, me shok të krejtësisht e tjerë dhe profesorisht profesorat, ishte ditë plot emocionuese, si më të themi, nuk e dinim asë se qëfar të bëjmë pikrisht atë ditë dhe vetëm kërkonim disa personat e cilë t'i njihnim edhe më për para që të na ullëzojnë se qëfar të bëjmë në atë shkollë dhe në atë ambient të ri. Ishin plot 4 vite, si kanë qënë këto 4 vite për të? Të çuditshme, të them të drejtë, në fillim ishin pak sa të vështira, sepse nuk njihnim kur kanë, si shtash, dhe mendoja se këto 4 vite kur nuk do të kalojnë, por tani kur erdi fundi e pash se ato kalojnë a shpeca, që nuk mund as ta paramenoja, ishin vitet që në të cilat kishte edhe knajsi, por edhe momentet të vështira, si që ishin për shamu testet dhe provimet e para, sepse ende nuk dinim se cilat janë metodat e profesorave dhe se sa të vështirë mund të inë ata për ne, por në fundja dollëm. Bravo. Kristin? Po, shpesh kam dëgjuar nga gjeneratat e me pashme të thonë se vitet e gjimnazit janë ndër vitet më të bukura dhe me gjithë se nuk e di se qëfar në pret në të armen do të bia shumë dakord në këtë mendim, sepse gjatë këture 4 viteve kemi kaluar momentet të ndryshme, jemi përbalur me sfida dhe me situata të ndryshme, pastaj me zgjerimin e shoqërisë dhe momentet e bukura që kemi kaluar së bashku e bën seriozisht që kjo periudhë të jetë një periudhë e bukur e adoleshencës. Dhe Nikolina? Si që thanë edhe vetë shoqët të mija, edhe Kristina e ceku që vitet e gjimnazit janë vitet më të bukura, janë vitet në të cilën fitojmë një huri të shumëta, por një kosisht edhe bëjmë kujtime. Atërë, gjimnazi këto 4 vite besoj se ka pasur shumë momentet të bukura, por ka pasur edhe momentet të vështira. Ndër momentet më të bukura që juve keni kaluar gjatë këtyre 4 viteve, cilin do veçonit? A jetë? Si shtatë dhe ju vetë, ka pas mjaft momentet të bukura,
por unë doa të veçoj një moment të cili kam betur të kunë si një ndër momentet më të bukura, ju ishte surpriza që ne si klas kishim përgatitur për kujdestarin ton me rastin e ditëlindjes, dhe të them se është momenti më i bukur sepse asnjëherë deri më parë nuk mujta të shoh në fytyrën e kujdestarit aq lumturi dhe aq gëzim të madh që ndjehuaj pikërisht për atë surprizë që ne kishim përgatitur për të. Kush ishte kujdestari juaj? Paleo Kajunçaj. Bukur. Kristin? Po, gjatë këtyre viteve kemi kaluar momente shumë bukura. Nuk do të mund të veçoja njësimet bukurin, megjithse kemi pasur aktivitetet të ndryshme shkollore, pastaj takimet të ndryshme me shkrimtar, orë letrare, shëtije, ekskurzione, vizitat në panajirat e librit në Tiranë, e kështu me rallë që e kanë bërë seriosisht të jenë një momentet më të bukura gjatë këtyre viteve. Nikolin, keti ndoshta ndonjë moment të cilin do e veçoje që ka lënë gjurmë në jetën tënde gjatë këtyre viteve? Normalisht ato janë momentet në ekskurzion, në ekskurzionin e gjimnazit të cilin kalohem me 11 ditë së bashku, 11 ditë së bashku me familjen tonë të ditë. Bukur, atëherë përveç momenteve të bukura që juve përmendët që ishin të shumta, unë besoj se ka pasur edhe ndër ato momente të vështira kur ka ndodhur ndoshta ndonjë herë që të jeni edhe të papregatitura, mos jeni të kënaqura me notën, ndoshta ndonjë tjetër pakënaqësi, ndonjë zënk e vogël e kështu me radhë. Ka pasur asnjë moment të tilla? Po, sigurisht që ka pasur, por nuk do të doja të veçoja asnjë moment sepse gjitha ju ka qenë në të kaluarën dhe momentet të bukura janë ke dominante që ne na kanë bën të harrojmë ato dhe mendoj se është e panevojshme që ti përmendi tani momentet e vështira. Kristin? Po, unë nuk mendoj se ka pasur ndonjë gjë të për të vështirë, ndoshta ndonjë siklet para testit ose diçka të tillë, megjithatë ne duhet të ecim përpara drejt suksesit, pa u kthyer mbrapa në ndonjë gjë e cila nuk është aq me rëndësi. Për ti, Nikolin, ka pasur? Kryesisht momentet më të vështira janë kënë ato kur kanë filluar faza notave, ku është lapin të gjithë maksimumin tonë që të fitojmë sa më shumë sukses. Mirë, si do e definonit shoqërinë që keni formuar gjatë këtyre viteve? Unë dua të shkoj nga vetë fakti, sepse juve që të trija vini nga shkolla fillore të ndryshme. Pra nuk keni qënë dhe enkas për atë arsye, unë edhe kam bërë këtë përzgjedhje, pra juve jeni njoftuar pikërisht në gjimnazi 25 maj në Tuzë, duke qënë sa Jeta vjen nga shkolla fillore, 29 nëntori nga Dinosha, Kristina nga shkolla fillore Bashkimi Skorraqe dhe Nikolina nga shkolla fillore Mahmut Lekiq në Tuzë. Si do e definonit shoqërinë të cilin e keni formuar në gjimnazi 25 maj në Tuzë? Kristin? Po, me fillimin e gjimnazit, ka edhe deri tek zgjerimi i shoqërisë, me gjitha të gjithë shokët dhe shoqet, veçanërisht ata me cilët që nga klasa e parë kam ndarë banka shkollore, personalisht i konsideroj si familje, edhe zonë një vend shumë të rëndësishëm një teme. Ti, Nikolina? Për mua nuk kam hasur në një vështirësi me shoqërimin e tyre, të gjithë janë kënë të afërt, me të gjithë kemi mujtë të komunikojmë si të jemi që nga klasa parë së bashkët. Da, Jeta? Njëjtë situatë, në fillim ishte pak vështirë, sepse endë nuk dinim asë se kush jemi, por me kalimin e kohës u shoqënuam dhe u bëmë të manë si një familje. Vajza, ju kam betur diçka peng nga këto 4 vite që nuk e keni realizuar, nuk e keni arritur, apo ju ashtu si që keni dashur ju? Nikolina? Peng jo, vetëm një gjë të cilën nuk e kemi dashur është që do të ishim munduar të ndalojmë pak kohën, mos të ikim këtë shpejt. Kristina? Jo, nuk mendoj se me kam betur ndonjë gjë në peng. Gjitha i ke realizuar, i ke arritur ashtu si që ke dashti vetë. Ajeta? Njëjtë dhe unën, gjitha i kam arritur. Bukur, po në qovë se juve do fidonit nga para sërisht. Dhe se pari duat ju bëj pyetjen, a do dëshironit të fidonit edhe njëherë nga viti i parë? Një pyetje shumë e vështirë, për manaj ashtu. Me siguri që do të doja, por me përjashtim që testet mos të bëhen edhe njëherë. Kristi? Po pse jo, pse mos të kalohem edhe njëherë nga të gjitha të momentet bukra që kemi patur, me gjithatë nuk ashtë të lasin nevueshme që të këthejmë i mbrapa, më rëndësia është që të vazhdojmë për para dhe
që të jemi sa me më shumë vullnet për të arritur diçka në jetë dhe pse jo për të vazhduar që të bëhemi dikush, sepse ne seriozisht i duhemi vendit edhe shoqërisë si intelektual, pse jo të nesërmen. Nikolin? Unë do të dëshiroja të kthehesha mrapa vetëm për faktin se shoqërinë do të më mungojnë tani në vazhdim. Në qoftë se do fidonit nga e para, a jeta çfarë juve do ndryshonit? Do të ndryshoja pikërisht vitin e parë komplet, sepse ishte viti ku unë isha aqë serioze dhe të gjithin pa isha anash, nuk shoqënohesha atë për shumë, vetëm me disa shoqëri që kisha nga filloria dhe mendoj se kam bërë një gabim mjaft të madh, sepse e pash se mbas aty në vitin e dytë, të tretë, tani dhe në të katërtin, se sa shoqëri e mirë dhe sa e bukur ka qenë, kështu që më vjen shumë keq që nuk e shfrytëzova atë vitin e parë të shoqërohem me ta aq shumë sa kisha dashur. Kristina? Po mendoj edhe unë do të formoja një rreth të shoqërisë më gjerë, megjithatë nuk kam ndonjë gjë konkretisht të madhe për të ndryshuar. Jam i kënaqur me ata që kam kaluar gjatë këtyre 4 viteve. Dhe Nikolina? Unë mendoj që nuk do të ndryshoj asnjë gjë. Absolutisht asnjë gjë, je plotësisht e kënaqur. Mirë. Po, cilin profesor juve do veçonit gjatë këtyre viteve? Cili ka qenë profesori më special për juve, më spikatur për juve që e keni vërejtur në base që nga momentet e para? Nikolin? Unë personalisht nuk do të veçoj asë njërin, për shkak se të gjithë mundohen që të me kalojnë diturinë e tyre, por do të shfrytëzoj rastin që t'i falenderoja të gjithë për shkak se nuk në mësuan vetëm në planin shkollor, por e munduan që në të ndregojnë rrugët e jetës edhe jashtë shkollës. Gojçaj? Është e vështirë të veçosh ndonjërin nga profesorët, me qenë se të gjithë kanë qenë ata të cilët janë me plot përkushtim janë munduar që gjatë këtyre viteve të përcillin tek ne një huri të tyre, dhe të na ndrejtojnë në një rrugë sa më të mirë. Dhe kështu kemi arritur që të formojmë një huri të bazë për të vazhduar me tejna, dhe do të jem shumë falendëruese gjatë gjithë jetës për ata çfarë kanë bërë për neve. Da jeta? Po si shanë dhe Nikolina e Kristina, gjithë profesorat kanë dhënë maksimumin që ne të nani japin dituri dhe të na edukojnë në mënyrë sa më të mirë, dhe për gjithë e i falendëroj dhe gjithë e kanë një event veçantë në tekun. Por prapë se prapë dhe të doja të veçoja profesorishën e gjuhës italiane dhe koordinatorën e klubit të volontierve Katrinën Berishaj, e cila ajo gjatë këtyre 4 viteve më përkrahi mua dhe më bëri që të jem më aktive, të marrë pjesë në çdo aktivitet të mundur dhe me këtë mënyrë më dha një eksperiencë të jetës të cila me siguri që do të më vijë në të ardhmen. Më qënë se përmëndi ajeta pikërisht të mbështetjen, dua të di ju dyja, ku e gjetët mbështetjen më të madhe gjatë këture 4 viteve naturisht? Po, mbështetjen më të madhe kemi gjetur edhe të kujdestari i klasës, profesori Gjelur Gjokaj, i cili gjithmonë ka qenë aty për të na përkrahur edhe për të na këshilluar si një prind i tretë për neve, që i falendruam shumë. Bojaj? Mbështetja normalisht që ka qenë nga të gjithë profesorët, por gjithashtu edhe prindja kanë qenë atë të cilët kur kishin do një sukses në shkollë, ajo busishë atyre neve në jep të më shumë motivim që të vazhdojmë me te. Naturisht që prindrit gjithmonë janë mbështetja më madhe për të gjithë. Atërë neve përmondëm më përpara eskursionin e maturës. Unë dua këtu të ndalem dhe dua të di nga ju, keni marrë pjesë që të trija në eskursionin e maturës? Jo, jo. A jeta jo. Atërë ju të dyja besoj se keni qfarë të ndani edhe me shikuesit e televizionit bojnë dhe kështu, në një farë mënyre do të zgjoni edhe kujtimet të bukura dhe tek bashkëmoshatarët apo më mirë të themi tek shoqet dhe shokët tuaj të cilët ishin pjesë e këti eskursioni. Si ka qenë? Po, ekskursioni maturës me të vërtet ka qenë një ekskursion për të daluar, me qenë se kemi pasur dhe shëtje dhe ekskursione tjera. Ne kemi lëtuar drejt vendeve të Evropës për të njohur me shumë me ato vende, me kulturën dhe artin e tyre, dhe të gjithë se bashku kemi kaluar momentet bukra, dhe është me të vërtet një eksperiencë që do t'a bëjmë me për gjithmonë. Nikolin? Ekskursioni maturës është një ekskursion që besoj që tek çdo njeri prej nesh do të mbështetim gjithmonë në zemrat tona, ku të gjithë së bashku formuam kujtime të ndryshme, po gjithashtu vizituam edhe vende shumë të bukura, kaluam sa kilometra së bashku dhe kështu.
Ajeta, cili ka qenë ekskursioni juaj më i veçantë gjatë këtyre 4 viteve që besoj kanë qenë të shumta edhe për ty, pavarësisht se ju nuk ishit pjesë e këtij ekskursioni, nuk morët pjesë. Po, ishin të shumta, por do ta veçoja ekskursionin, të them, një lloj ekskursioni të cilin isha vetë në Mostar, me vetë edhe vetë shokët e tjerë dhe shoqet nga shkolla jonë. Ishte një ekskursion plot me njoftimi të rej, me eksperienca të reja dhe vetmente gjithmonë në mendën time. Atëherë juve vajza keni bërë një përzgjedhje të fotografive tuaja, të cilat dëshironi t'i ndani edhe me shikuesit e televizionit Bojnë. Pjesë nga jeta juaj, 4 vjeçare, pranë gjimnazit 25 maj në Tuz, dhe besoj keni bërë përzgjedhjen e fotografive më të bukura dhe më domethënëse për ju, të cilat do zgjojnë shumë kujtime të bukura, shumë momente të bukura edhe tek shoqëria juaj, të cilët besoj në këto momente janë duke na ndjekur. Neve natyrisht fotografit do i komentojmë së bashku, do keni mundësi që të na tregoni edhe neve të mësojmë mbi atë çfarë ju keni bërë gjatë këtyre viteve. Ja pra, neve kemi një fotografi, atëherë Nikolin. Këtu jemi një pjesë e shoqërisë. Jemi duke lundruar në për qytet. Në cilin qytet jeni këtu? Në Venecia. Bukur. Po edhe këtu jemi në Venecia, një pjesë e shoqeve. Besoj ky është ekskursioni i maturës, apo jo? Kjo është ai ekskursioni i madh për neve. Dhe besoj një ndër ekskursionet më të bukura. Po, normalisht. Këtu shoqet janë? Cilat? Antoneta Gjokaj, Gjovana Gojçaj, Shpresa Nicaj dhe Merita Junçaj. Dhe Merita Junçaj. Bukur. Atëherë, çfarë kemi këtu? Shumë interesant. Këtu jemi në Barcelona. Vendosëm që të gjithë t'i blejmë këto varset një lloj, që të dallohemi prej të tjerëve. Ja, dhe djemë që ju kanë ndëgjuar? Po. Shokët e klasës? Normalisht shokët i ndëgjojnë ata. Besoj që keni kaluar momente shumë të bukura, shifet jeni të gjithë të buzëqeshur, disa janë edhe më serioz. Po, faktikisht janë të lollur nga rruga, sigurisht. Në rregull, atëherë këtu, çfarë kemi këtu? Këtu ishim bërë gati që të dalim në mbrëmje. Të gjithë të bërë gati, të veshur, të rregulluar. Në cilin vend ishit këtu? Kjo është në Barcelonë. Në Barcelonë. Sërish të vazhdoni t'i mbani këto varset? Po, i kemi kujtim të gjithë. I keni marrë me vete? Po, po. Të gjithë me vete. Bukur. Atëherë presim të shohim edhe ndonjë tjetër fotografi, ja ku jemi këtu. Këtu tani jemi në Pisa, në Itali. Kush është në këtë fotografi? Në këtë fotografi është Merita, Gjovani Camaj dhe Maki Kolçaj. Bukur. Jeni shoqëruar edhe me nxënësit e klasës tjetër, besoj? Po, po. Me qenë se nga klasa tjetër fatkeqësisht nuk erdhën ndonjë vajzë, atëherë jemi munduar që shokët nga klasa tjetër t'i afrojmë. Që të jenë edhe ata pjesë e juaj, pra jeni bërë një familje madhe. Bukur, këtu kush janë këtu me ty? Këtu janë Sërish Gjevani dhe Merita. Kush ishte shoqja jote më ngushtë? Të gjitha, por Merita është një nga ta. Shof që dominon Merita në fotografi tuaja, andaj edhe jo ushtrova këtë pyetje. Bukur, atëherë shof se dhe këto selfit të cilat juve i keni përdorë, një fotografi shumë interesante. Këtu është rrugës duke u kthyer në Trieste, në Itali. Atëherë kush po të mban ty? Gentiana Vullaj. Gentiana Vullaj. Po si vendosë? Falenderoj që... Me të vërtet interesante dhe vajzat, goxhat forta. Bukur, po si vendose që ta bëni këtë fotografi, ideja ku ishte? Ideja ime. Ideja juaj. Dhe djemt më njëherë pranuan, po, besoj, po. Të gatshëm. Ja një tjetër foto? Këtu ishte momenti kur mburëshim që u kthyem në vend dhe të gjithë vendosim që t'i blejmë këto mejtë të kemi një dhej. Dhe kjo ishte dita nesërme që në basë ekskurzionit. Besoj, me një herë keni ardhur që të vini në shkollë, të tregohani gjithë tyre tjerëve, ja, këtu jemi, ne më të mëdhej të shkollës, me fanelat e duam Barcelonën. Kjo është edhe një foto tjetër. Një foto tjetër. Që të gjithë ishit në ekskursion? Të gjithë të në foto, po. Të gjithë nga foto. Por mungojnë edhe disat e tjerë. Bukur, sa numëron në klasa juaj, sa në zënës? 30 në zënës. 30 në zënës. Bukur shof që jeni të buzëqeshur, pavarësisht se ekskursioni ka mbaruar. Dhe natyrisht ka filluar një tjetër aventurë këtu në shkollë. Normalisht ishim të gatshëm që të formojmë kujtime të tjera së bashku.
këtu? Këtu jemi të gjitha vajzat e klasës. Ja ku kemi këtu dhe Kristinën. Shof që pra ju dyja jeni në të njëjtën klasë, ndërsa Ajeta është në një klasë tjetër. Këtu sërish jeni gjatë ekskursionit. Po. Sa ditë thatë që qëndrohet? Me gjithë udhim 11 ditë. 11 ditë. Dhe ja kanë vlejtur ato 11 ditë? Oh, normalisht. Këtu? Tu është një ditë e përditshme në shkollë me shoqet. Besoj para se ka filluar ora mësimit apo në basi që ka mbaruar? Para se të fillon të ore mësimit. Në cilën lëndë ishit këtu? Në geografi. Geografi. Pra në kabinetin e geografisë. Sërish të gjitha vajzat, po thuaj se të gjitha, të bashkuara, njëra pranë tjetrës. Këtu ka qenë edhe një ekskursion tjetër, cili kalen për shtypje të malët e kun, me ekskursionin në Macedoni, ku shkuam të vizitojmë fakultetin në Macedoni. Sa ditë qëndruat? 3 ditë. 3 ditë, shumë bukur, vetëm klasa juaj apo? Jo, kemi pasur mundësi të gjithë maturantët të shkojnë. Gjithë maturantët, bukur. Me të vërtetë interesant, dhe çfarë përshtypje ju la Maqedonia? Përshtypje të mira, për shkak se flitej i shqip dhe mburrshim vend që. Bukur. Sërish kemi edhe një fotografi, besoj, nga ekskursioni, nga Barcelona. Sërish të dominojnë këto lulet në qafën tuaj, një buzëqeshje maranonce, të gjitha vajzat e bukura, si që dhe jeni. Bëme gati për mbrëmje, apo jo? Po. Deri në sa ora kemi qëndruar, ta zbulojmë. Deri vonë? Kristin, deri sa. Deri vonë. Atër këtu? Këtu ishte ditëlindja ime, kur i mbusha 18 vjetë me shoqet. Një fest në shtëpi, apo jo? Po. Në shtëpi. Ja pra, Nikolina, plus 18 tani. Bukur, tani më e rritur një vajzë madhe. Këtu tëftuara vetëm shoqet? Mungoni shokët? Jo, kanë qenë edhe shokët, por kjo fotografi ishte vetëm me shoqet. Dërsa këtu? Këtu ishim në një shëtitje një ditore, sërish me shkollën, ishim në borë. Po, pra që nga plazhi, ditë vere, kaluam në ditë dimri, në Kollashin. Keni shkuar vetëm një herë, apo disa herë? Jo, kemi qenë në çdo vjetë. Çdo vjetë. Vetëm klasa juaj? Klasa jonë, me sa di unë është vetëm që kemi shkuar çdo vjetë, por edhe... Ju janë bashkën gjitur edhe klasat e tjera. Këtu? Edhe këtu ka qenë një shëtitje një ditore në Shqipëri, kryesisht në Tiranë. Për çfarë arsye? Në panajirin e librit, edhe aty me sa di unë në çdo vjetë kemi shkuar. Çdo vjetë, dhe si keni kaluar? Normalisht shumë bukur, kemi vizituar një shtet tjetër. Naturisht. Dhe besoj jeni knaqur, këtu, në salë të fizkulturës. Atëherë gati për foto, pavarësisht se ishte ora e fizkulturës? Po, nuk ishte filluar ende, pra ndaj... E shfrytëzuat rastin dhe momentin. Ishte rastësi që ishit të veshur kështu? Po, edhe pra ndaj edhe bëm foton, si ishte rastësisht, vetëm shkom njëri tjetë, o, të gjithë jemi njësoj, hajtë të bëm një foto. Një foto, bukur. Kush janë këta dy djemët? Hamza Gjokaj dhe Adem Gjokaj. Dhe shoqja? Shpresa Nicaj. Shpresa Nicaj. Bukur. Atërë ndoqem fotografit të cilat i kishte përzgjedhur Nikolina Bojaj, me të vërtet fotografi shumë të bukura, momente shumë të këndshme. Tani do kalojmë të fotografit e Kristinës Gojçaj. Kristina, ti ndajmë atërë dhe me shikuesit tanë momentet tuaja. Qëpar kemi këtu? Po, kjo është një foto nga Barcelona, nga ekskursioni maturës. Këtu konkretisht jemi në Park Güell. Jemi bashkë me shoqëri, me kujdestarin. Kjo është një foto nga viti dytë, jemi gjithë klasës bashku, pasi që kemi festuar ditëlindjen e kujdestarit. Të gjithë të bashkuar për të shënuar këtë ditë. Besoj ka qenë e veçantë edhe për kujdestarin tuaj, i cili është profesori Gjelësh Gjokaj. Atëherë shohim ndo një tjetër fotografi. Gjithashtu kjo është një foto nga ekskursioni në Lido di Ezolo, në Itali. Sërish këtu një pjesë e klasës, shohë se nuk jeni që të gjithë. Sërish në mesin tuaj është edhe kujdestari juaj, apo jo? Po. Mbrapa shohë një lepur, ishte diçka, do më shtonë sa po pjeshtë rasi. Po, rasi, kemi pasu një shëtia, sa jashtë.
Tërsa këtu? Kjo është një foto nga një aktivitet letrar, në grupin letrar i Huna. Gjërsa ju moderonit këtu, me sa mbaj me në dhunë, kam qënë edhe unë e pranishme. Po. Me rastin e? Me rastin e ditës Gjuhës Shqipe, alfabet. Atër presim një tjetër. Kjo foto është nga vizita panajirit librit në Tiranë. Në 2018, në vitin e kaluar. Po. Që përmëndim e përpara dhe Nikolina, që ju vit pas viti keni shkuar të liqen pjesë e panajirit të librit në Tiranë. Po, kemi patur mundësi me blej libra gjuhën tonë edhe për një që kemë qef me ledzua, ka një gjahë shumë e mirë. Gjithashtu, kjo është një foto prej në Tiranë. Këtyni me cilin profesor? Me Seat Lulane, apo jo, Mosta Bofsha, edhe kujdestari. Profesor e Gjurëshqipe, Seat Lulane, edhe me kujdestari, në sheshin e Skënderbeut. Në Tiranë, të gjithë klasa edhe në zonës të tjerë, jashtë klasës suaj, të cilët kanë pasur dëshirë që të bëhen pjesë kësaj shëtitje. Një ditore? Po, një ditore. Një ditore, një këthyrë mbrapa, pastaj. Kjo është një foto nga panajiri librit në Podgoricë, me profesorin e Gjurëshqipe. Këtu ka në zonë salën nga vitet e tjera, nga vitet i parë, për shambull. Po, shofë, në disa nga vitet i parë, të cilët i kam të njohur edhe unë. Më bukur, s'keni munguar, dhe më thonë asë në panajirë në librit në Podgoricë. Kjo është një foto nga Verona, nga ekskursioni. Po, me juve janë edhe shofë edhe profesorët e tjerë, përveç kujdestarit, si dhe drejtoresha shkollës. Po, drejtoresha, profesoresha matematikës, Anda, kujdestari, profesoresha Gjurës Malazeze, Suzana, dhe kështu shëqëria së pashkut. Cilin vënd do veqoj e ti nga kjo shëtitje, nga kjo eskursion? Cili ka qenë me i bukuri për të? Gjitha kanë qenë bukra, me gjitha ta do të veqoja vendet në Itali, gjithashtu dhe në Barcelonë kemi kalua një kohë të bukur. Ja pra, këto ishin fotografitë për zgjedhura të maturantës Kristina Gojqaj, ndërsa tani kalojmë për të komentuar dhe për të parë fotografit të cilat i ka zgjedhur Ajeta që ti ndajnë me shikuesit e televizionit Bojnë. Ajeta, qëfar kemi këtu? Këtu kemi një surprizë që ne si klasë tani në vitin e 4 përgatitëm për në drejtoreshën tonë dhe kujdestarën e tanishme Andën. Ishte një surprizë, thjesht një falendirim i vogël. Kjo është një foto nga viti i dytë, kur ishim në vizitë të Tiranës, pra pikrisht të panajirit e librit, dhe ne me disa shoqe që ishim atje. Dolet një gjirën nga liqeni? Po, një gjirën nga liqeni. Dhe si kaluat? Fantastik. Ishte, besoj, shumë bukur për juve, sidomos në vitin e dytë, shumë interesant. Kjo është një foto e... Në borën e shkollës, në? Në borën e shkollës, po me dy shoqet e mia, të ngushta, Faretën dhe Elvirën. Ja, këtu gjërsa po bënit ato marëzirat në tojza. Gjatë pushimit, besoj? Po, gjatë pushimit ishte kë. Një fotografi shumë spontane, shumë interesante. Të busqeshura, të gëzuara, të lumtura, pra njëra tjetërës. Kjo është një foto nga përsëri Tirana, ku ishim si mjetë me klasën e Gjuhës Malazeze. Shofë dhe profesorë që janë me juve? Janë Angelini Dëtvukaj, Prala Gjolaj, Ersan Spahic edhe Zefinik Pralaj. Pra u shëqëruat nga këta profesor, dhe cile ishte arsueja e kësaj shëtitje? Përsëri vizita e panajirit e librit dhe disa vendeve në Tiranë. Bukur. Këtu? Këtu është një foton nga Mostari, ishte një shfaqja atje dhe ne moram pjesë me vavën e rrugovës. Bukur, të shofim ty të veshur, veshje komptare, bukur. Interesant dhe si keni kaluar? Por të bukur. Ishte kohëve të fundit, besoj? Po, kohëve të fundit. Kjo shëtitje, kjo vizit Mostari? Në dimër, në janar. Në janar të këti viti. Po. Dhe kjo përsëri është nga Mostari, ku jemi gjithë grupi që kemi marë pjesur në këtë projekt, është para gjimnazit dhe kolegjit të Mostarit. Të cilin juve patët rast të vizitonit? Ta vizitonim dhe të bashkëpunonim me nëzënësët e tyre. Dhe sa ti të keni qëndruar? Një javë. Një javë? Po. Bukur. Kjo është një foton nga ekskurzioni një ditor në Kolashin me klasën e 4 viti maturantat.
Shof edhe Nikolinën, Jaku është, janë edhe Kristinën. Janë edhe Kristina, je këtu? Këtë vit nuk kam qenë, nuk sot ta kemi qenë vitit e kaluar, nga viti i parë i dytë. Po. Bukur. Atëherë kalem dhe në një tjetër foto? Kjo është një foto që është vitit tretë mendoj, ishte një piknik që ne kishim përgatitur në pranë lumit Sem? Po, pranë lumit Sem. Me shoqet e klasës. Këto janë vajzat edhe nga shkolla fillore. Nga shkolla fillore, po pikrisht. Kemi zgjedhur që të bëjmë të kemi në kujtim nga klasa e parë deri në vit të katërt së bashku. Së bashku. Shumë interesant. Ndërsa këtu? Kjo është një foto e përditshme prej ditëve. Këtu jemi me disa dhe shokë tanë nga paralelja B, 4 B pra. Në fakt mendoj se kjo ka qenë vjetë kjo foto dhe do të thotë atëherë jemi kanë në vitin e tretë. Në vit të tretë një foto, kujtime shumë të bukura, pra është shumë bukur këto fotografi edhe të kthejnë mbrapa, të kujtoni ato momente shumë interesante. Çfarë kemi këtu? Këtu kemi marrë pjesë në një projekt Upshift i thone, ishim 5 nxënësit nga gjimnazi, ka qenë vjetë në verë, në fillim të vjeshtë pikrisht, më falni, ku plani ka qenë dhe detyra ka qenë që ne të bëjmë një ide për të mirën e vendit tonë. U klasifikojmë dhe rëdhejt më të mirë, por për fatë keqë nuk arritëm me pesë që me mujtë me realizuat plan. Dhe kjo është një foto që e kemi barë para disa ditëve. Përse jeni të gjithë të veshur me panelat kuqë? Ashtë pikrisht panelat e klubit volunterve dhe disa panelat e tjerë ka qenë një akcion të cilin ne keni bërë në shkollë të të ngjyrosim parmak të shkollës. Shofë ashtë, ty është edhe Katrina Berisha, profesoresha dhe koordinatorja. Bukur dhe arritët që ti lueni të ta përmak? Po, arritëm. Dhe si ka luat atë ditë? Mirë, ishte një ditë plot me shaka, pak sa u lodhëm sepse zjati më shumë se që a e mërënduam, por prapë se prapë kur i pamë se arritëm dishka që të duke shkoda jonë më bukur, ishte knesi. Naturisht. Atërë, vajza, do që më gjitha këto fotografi, gjithë këto momentet të bukura, të cilët edhe mua në fakt me këthyen shumë vite mbrapa dhe me kujtuan edhe mua ato ditët kur isha maturante. Me të vërtet shumë bukur dhe gëzojmë që edhe juve keni pasur ditë kaq të bukura gjatë këtyre 4 viteve dhe sidomos viti i fundit i cili ishte i stërmbushur me momente, shëtitje, gjëra të bukura. Po sa i përket njohurive, të cilat i keni marrë nga gjimnazi 25 maj në Tuzë, a jeni të kënaqur me gjithë ato njohuri të cilat keni arritur t'i merrni gjatë këtyre 4 viteve? Atëherë Gojçaj? Po, jam shumë e kënaqur me njohuri që i kam marrë gjatë këtyre 4 viteve dhe mendoj se çdo nxënës i cili ka vullnet për të mësuar mund të arrijë shumë njohuri. Mendoj se nxënësat nuk duhet të mësojnë për not, por për të arritur njohuri dhe për me ardhur deri tek dia. Ajeta? Po, janë një njohuri të shumë të reja për mua, të cilat me siguri që do të më vijnë në të ardhmen dhe jam e kënaqur me njohurinë që kam arritur. Nikolin? Normal si çdo shkollë është të formuar që nxënësve t'ju sjellë njohuri si dhe edukat dhe jam e kënaqur për arritjen e këtyre viteve. Meqense njohurit, bagazhi juaj është i mbushur, juve natyrisht që e planifikoni që këto njohuri të cilat keni arritur t'i merrni gjatë shkollës fillore, shkollës së mesme, t'i vazhdoni dhe të vazhdoni të grumbulloni dhe të merrni sa më shumë njohuri edhe më tutje. Dua të di, mendoni të vazhdoni studimet, të studioni më tej, apo ndalet me kaq, që besoj se jo? Jo, tek une sigurisht që jo, mendoj të vazhdoj fakultetin e matematikës. E matematikës. Dërsa ju? Sigurisht që dëshiroj të vazhdoj, mase shumë ti me tërhecin shkencat shoqërore, gjithësisht të shkencat politike nga drejtimi i politikologjisë dhe marrëdhënieve ndërkombëtare, ose pse jo diplomacia, me gjitha të edhe pse nuk kam vendosur saksisht, mirë po do të vazhdojmë. Do të vazhdojmë, shumë bukur. Nikolin? Normalisht që do të vazhdoj, por jam në dilemë në mes të dy drejtimeve, por beso që do të jetë ekonomia. Ekonomia. Atëherë, unë dua nga një mesazh nga ju, me qënë se kemi edhe gjysë maturantët, të cilët tani janë në atë momentin që dhe juve keni qënë para 4 viteve, qëfar ata duhet të bëjnë në këto momente? Pra, qëfar juve do ju sugjeroni, cili do ishte mesajji juaj drejtuar gjysëm maturantëve? Ajeta? Gjithë atyre duhet se pari t'ju kërkoj dhe t'ju dëshiroj sukses në jetën e tyre tashme,
Po ashtu do t'ju them se pa tjetër të vazhdojnë të shkollohen, sepse ne jemi ardhmja e vendit dhe duhet që të marrim dje, e pse jo ta zgjedhin edhe gjimnazin, sepse aty jo vetëm se merrin dje, por marrin edhe, kalojnë disa momente aq të bukura me shoqëri të re ku njoftohen dhe përvoja të reja të jetës, të cilat do të jenë mirë për gjithë vendin e jo vetëm për ata. Gojçaj. Po, gjithë maturantave dhe të gjitha gjeneratave në vazhdim do t'ju dëshiroja sukses dhe do t'ju sugjeroja që të mësojnë sa më shumë, të kenë vullnet për mësim dhe të punojnë sa më shumë për të arritur njohurit e tyre. Dhe ju, Nikolina? Edhe unë do i sugjeroja që mos të ndalin me këtë, por të vazhdojnë dhe që një ditë të jenë dikush për vendlinjën e tyre. Unë dua të bashkangjitem këtë urimi dhe mesazhit të cilën ju e përcollët tek gjysmë maturantët, duke e përcjellur unë tek ju, duke ju dëshiruar shumë suksese, duke qenë se di se rruga e studimeve nuk është aq e lehtë, është pa kaldrem, por unë besoj se juve do e asfaltoni aq mirë dhe gjitha ato njohuri të cilat juve do i merrni, do i sjellni këtu në Malsi dhe do i shpalosni në mënyrën e duhur, sepse neve kemi në nevojë dhe natyrisht më shumë nevojë të kemi femra, femra guximtare, femra të arsimuara, të edukuara kaq mirë siç jeni ju, dhe pse jo, ato femra të tregohen se din, mundën dhe duan. Shumë faleminderit vajza dhe ju dëshiroj shumë, shumë suksese dhe një jetë jashtëzakonisht të lumtur. Faleminderit. Faleminderit edhe juve. Atëherë shikues të nderuar, ju falenderoj edhe juve për vëmendjen, duke ju dëshiruar shikim të këndshëm të programit tonë në vazhdim. Dhe dituria është baza më e sigurt e lumturisë. Miru pafshim deri emisionin e ardhshëm.